krah Edi Ramës, me qëllim që në zgjedhjet e 11 majit të mos ish numri 2 i asaj partie, siç qe Erion Velia, dhe nxorën Nesti Angoni numër 2, që përsëri ishte Saliu, bën një mori protestash, ju i dini vetë aty para bashkisë, dhe merreshin me Erion Velin, në një kohë që ti je opozitë, në rast se ti do të vish në pushtet, ti lufto qeverinë, lufto kryeministrin, se ata janë njeshi, ata janë kryesorët, ata e udhëheqin vendin, nuk është kryetari i bashkisë. Pra ju vërsulën me këtë synim, me këtë qëllim, me molotove, me tjera, edhe e paralajmëruan arrestimin e tij dhe e bën realitet faktikisht arrestimin e Erion Velisë. Erion Velia pra ndodhet në burg, jo se ka bërë ndonjë vepër penale, gabime në punë mund të bëjnë plot, jo vetëm kryetar bashkie, po edhe punonjës e tjera me radhë, ato duan ndëshkimin e tyre. Po është i vetmi kryetar bashkie që u hodhën pranga në zyrë mor avokat. Po pikërisht se u konsiderua sjutinat edhe brekët më të rëndësishme se 21 janari, më të rëndësishme se Gërdeci, më të rëndësishme se krimet e 1997-ës, lufta civile ju bë atëherë, më të rëndësishme se grushti i shtetit e tjera me radhë. Po po e le dhe Rama, po e le dhe Rama e pe. Ky është maskaralleku i tyre. Po e le dhe Rama, Rama nuk ka gjë në dorë, po se nuk e pyet njeri. Do ta shkarkoj, thot Rama, do ta shkarkoj, e hoqi, se la as ta dëgjonin mor avokat, edhe një herë, edhe një herë, edhe një herë. Mos u nxito, ti them unë. Dakord, unë po të pyes, s'ka më nxitim. Rama është pushtet ekzekutiv. Edhe çka do të thotë që nuk ka punë me pushtetin gjyqësor, të ndërhyjë në pushtetin gjyqësor. Dhe ai duhet t'i ruaj, domethënë duhet ta ruaj, duhet t'i ruaj ekuilibrat e pushteteve. Edhe bën mirë t'i ruaj. Ka patur raste që e ka humbur. E ka humbur tamam. E ka humbur atë fillin, po përsëri është tërhequr kur duhet tërhequr. Nuk është bërë kurrë realisht, domethënë ka bërë kritika, i ka bërë për çështje konkrete, i ka bërë për emra konkret gjyqtarësh dhe ka bërë edhe veprime të natyrës administrative nëpërmjet ministrit të tij të drejtësisë, duke i çuar në organin kompetent që vlerëson punën e gjyqtarëve për t'i parë ato kritika që ai ka patur. I ka të drejta, po nuk i ka të drejta dhe ato do vendosin përfundimisht dhe jo kritikat e Ramës që i ka bërë, por nuk është i natyrës së Sali Berishës, i cili t'i vrasi gjyqtarët. Nëse u vra ky Astrit Kalaja, para se të vritësh tani me armë e vrau Saliu, kur nuk i dha të drejtën e vulës edhe të selisë, edhe të emrit të partisë atje këtë Kalan, që dha vendimin kundër foltores së Sali Berishës. Dhe atëherë nuk la gjë pa i thënë Sali Berisha. E quajti komunist, e quajti bisht të Partisë Socialiste, e quajti të korruptuar e nuk la gjë pa thënë. Dhe tani thotë të bëhet dëshmor, thotë. Të vret natën dhe të qan ditën. Pra, nuk është i natyrës edhe që t'i thotë asaj gjyqtares atje Irena Manekut, t'i thotë gjithë ato shpifje t'i hedhi mi kurriz, ta vrasi e ta kërcënoj në familje me jetën e saj e me tjera, thjesht dhe vetëm se ajo bëri detyrën dhe e mori këtë person që kish bërë një krim të hapur, një korrupsion të hapur në interes të familjes tij, të dhëndrit tij, të vajzës tij, duke marrë një pasuri 500 milion euro dhe ja dha Jamarbër Malltezit dhe Argita Malltezit, me vendim qeverie, ajo e mori dhe e çoi atje në arrest shtëpie. Edhe për këtë shkak ajo tani vazhdon të vuajë shpifjet e këtija, denigrimet e këtija, masakrën që ky po bën kundër saj dhe nuk del askush, asnjë organ, as KLGJ, as ILD-ja, as prokuroria, as SPAK-u që ta marrin përgjegjësi penale për këtë krime, për këto shantazhe që bën. Pra nuk kanë të krahasuar këta dy, kryeministri Rama edhe Berisha në këto në këto gjëma që po i bën ky i fundit Shqipërisë edhe sistemit të drejtësisë. Por shkarkimi i Erion Velisë, Rama gaboi në çfarë aspekt? Gaboi Rama avokat. Por patjetër për mua ka gabuar. Ke qenë ku ka gabuar? Ti dhe Romeo Kara keni qenë që ka thënë ka gabuar. Gjithë thoshin s'ka gabuar, ka bërë gjë më të mirë. Edhe një herë, ku ka gabuar Rama? Ku ka gabuar? Ka gabuar se për hir të asaj që të mos ketë goditje nga opozita, Që opozita të mos thotë që ja, e ka në burg kryetarin e bashkisë e shkon e mban akoma ky. Kryeministri Rama shkeli ligjin. Që të shkarkosh kryetarin e bashkisë, do ta shkarkosh në bazën e kushtetutës që ke në fuqi sot, edhe të ligjit mbi pushtetin vendor që ke në fuqi sot. Dhe as kushtetuta dhe as ligji mbi pushtetin vendor nuk ta lejon këtë mënyrë shkarkimi siç ia bëre ti Erion Velisë. Pse? Nuk ka munguar ai 3 muaj nga puna. E ke detyruar ti, po e mban ti në burg atje. Lëshoje ti vetëm menjëherë ai në punë. Po po e mban drejtësia mor avokat, ça të bëjnë ata? Po, po drejtësia po e mban, atëherë ti do ta lesh aty në detyrë. Derisa të mbarojë hetimi, derisa të mbarojë gjykimi, derisa vendimi të marrë formën e prerë. Po ta lem bashkinë pa kryetar, Po ndrysho ligjin, bëj ligjin pastaj që po mungove 3 muaj, si me arsye, si pa arsye, shkarkohesh. Jam dakord. Atëherë thuhet, e kemi me ligj që edhe pa arsye largohesh nga detyra. E dyta, e ke për detyrë t'ia bësh procesin e rregullt ligjor. Le të ketë bërë Erion Velia krimet e dynjas. Kur vjen problemi për ta shkarkuar, do t'i argumentosh ato në shkarkimin që do i bësh, motivacionin edhe do ta dëgjosh. E ke për detyrë ta thërresësh në mbledhje, të vijë aty në mbledhje. E t'i thuash, a ke pyetje, a ke sqarime, a do të flasësh, a do të japësh shpjegime e tjera me radhë. Dhe është i detyruar, pra Këshilli Bashkiak ta bëjë procesin e rregullt ligjor, procesin e rregullt kushtetues, se Gjykata e Strasburgut nesër këto do të kërkojë atje për këtë proces ndaj Erion Velisë. Ti e merr dhe e bën në mungesë të tija. E çon edhe merr vendimin e Këshillit të Ministrave edhe e merr pa e thirrur prapë. Po edhe ti e ke për detyrë ta thërresësh atë. E merr e çon vakancën te Presidenti i Republikës në një kohë që ai ta ka ankimuar vendimin dhe Kushtetuta e Republikës së Shqipërisë e thotë hapur, neni 115, nuk mundet të bësh asnjë lloj veprimi para se të vendosi gjykata kushtetuese. Brenda 15 ditëve, po bëri ankimin, do ndalosh. Nuk ka më, nuk nxjerr dot dekret zgjedhje. Pse? Sepse e ka zbatuar afatin e 15 ditëshit dhe ti tashmë do presësh vendimin e gjykatës kushtetuese. Nuk e priti dhe ne e pamë. U thamë, unë personalisht në disa emisione, edhe në vende të tjera, në televizione të tjera, e kam thënë, nuk bëhen zgjedhje të pushtetit të kryetarit të bashkisë Tiranës, në rast se Erion Velia do ta kundërshtojë në gjykatë kushtetuese këtë vendim. Dhe nuk do bëhen. Faktikisht, nuk do bëhen. Tani këta bëjnë pregatitjet e tjera, kanë çuar kandidatë. I çojnë kot, mbarojnë, Tiranë s'ka zgjedhje për kryetar bashkie. Pse? Sepse dekreti i presidentit me të vërtetë është pezulluar, po pezullim do të thotë që pa e shqyrtuar gjykata, nuk e bën dot po. gjykata kushtetuese. Ajo ka lënë gjyqin për ta bërë në 31 tetor. Në 31 tetor mbaruan, s'ka zgjedhje në 9 nëntor. Pse? Po vetëm që të regjistrohen kandidati për kryetar bashkie, do një muaj përpara. Kështu e thotë ligji. Po s'u regjistrua, ka zgjedhje? S'ka. Mbaroi. Pra, në Tiranë s'ka zgjedhje. A, mund të bëhen një datë tjetër, mbasi të vendosi gjykata kushtetuese. Larg qoftë kundër Velisë, atëherë Presidenti ka po drejtë të nxjerrë një dekret tjetër. Sepse është vendim antikushtetues dhe gjykata kushtetuese. E thua nga zemrën e Erion Veliaj jo, avokat. Jo, jo në atë aspekt, në aspektin e ligjshmërisë, në aspektin e kushtetueshmërisë. Në mënyra si u procedua edhe si u arrit në atë vendimarrje, është një vendim absolutisht i pavlefshëm edhe ai i Këshillit Bashkiak, edhe i kryetarit të Këshillit Ministrave, për rrjedhojë, për rrjedhojë, ai vendim që është absolutisht i pavlefshëm, që vjen përmes një procesi të parregullt ligjor, edhe sikur gjykata kushtetuese të mbylli sytë edhe t'i nënshtrohet politikës, nuk i mbyll sytë Strasburgu dhe ajo nuk do thotë atje ka vrarë apo ka vjedhur Erion Veliaj apo jo. Po do thotë, janë zbatuar procedurat e rregullta ligjore për shkarkimin e këtij njeriu, janë dhënë të gjitha garancitë siç i ka ligji edhe kushtetuta që i ka respektuar a s'i ka respektuar këto institucione që kanë marrë këto vendimarrje apo jo. Nuk janë respektuar, prandaj them unë, po nuk puna se m'u hap barku për njërin apo për tjetrin. Avokat, në qoftë se qëndrojmë në këto zhvillime, ju prekët pak edhe faktin e asaj se çfarë po ndodh tashmë me Bashkinë e Tiranës. Tashmë Ogerta Manastirliu nga Partia Socialiste dhe Florian Binaj ka dalë si kandidat i pavarur. Ka pasur propozime nga Agron Shehaj për kandidatë të tjerë të pavarur, por zoti Berisha ka pranuar vetëm kandidaturën e Flor Binajt. Aktor i njohur tashmë si e keni parë këtë kandidaturë, si e keni parë këtë personazh i cili tenton të mundi në këto momente Partinë Socialiste? Problemi është që një parti e cila ka qenë në pushtet, siç është Partia Demokratike, pavarësisht si erdhi në pushtet në prillin e vitit 1992, një, në marsin e vitit 1992, një parti politike që erdhi përsëri, rierdhi në pushtet në vitin 2005, pavarësisht se si erdhi, ça makinacione u përdorën për ta çarë Partinë Socialiste, për të nxjerrë LSI-në jashtë saj, edhe për ta vënë Fatos Nanon kundër Edi Ramës në atë kohë, pra të ishin fraksion i njëri-tjetrit, sepse njëri donte prapë të ishte të rizgjidhej kryeministër në një kohë që fare mirë mund të nxirrte si kryeministër qysh në 2005-ën Edi Ramën dhe ta kishim që atëherë kryeministër ne faktikisht atë, pra pavarësisht nga të gjitha këto erdhi në pushtet në 2005-ën dhe e lëshoi në 2013-ën. Dhe një parti e tillë pra që ka ardhur tre herë në pushtet gjatë këtyre 30 e ca vjetëve demokraci në Shqipëri, të katandiset që të mos jetë në gjendje të nxjerrë një kandidat vetë si forcë politike, të mos nxjerrë një udhëheqës të lartë të vetin me integritet, të ketë të ketë mbështetje popullore, mbështetje elektorale, aq më shumë kur 4 muaj luftove edhe me Molotov kundër kryetarit të bashkisë për ta rrëzuar atë që ish dhe për ta marrë vetë, dhe të mos jesh në gjendje në këto 4 muaj luftë që bëre, të mos nxjerrësh një kandidat, por të katandisesh edhe të vesh te të pavarurit e të pranosh të pavarurit, kjo do të thotë që kemi të bëjmë me një situatë sa tragjike aq dhe komike brenda Partisë Demokratike, kemi të bëjmë me një parti inekzistente de facto, se de jure ekziston, inekzistente sepse të vesh në zgjedhjet e 9 nëntorit për kryetar bashkie në Tiranë, kur në 11 maj humbe me 200.000 vota më pak se sa në vitin 2021 që nuk e more prapë pushtetin, po humbja që e katastrofale, edhe kur në zgjedhjet e 2023-shit more 60.000 vota më pak se kandidati Erion Velia, do të thotë që del në këto zgjedhje sa për të larë gojën, sepse realisht je i bindur që e ke humbjen të thellë, shumë të thellë se që ke patur. Dhe një parti e tillë, pra që është katandisur në këtë mënyrë, me një njeri pa vlerë, me një njeri që jo vetëm është non grata, po është i pandehur, është duke u gjykuar vete javë për javë në SPAK për korrupsionin e lartë shtetëror që ka bërë, dhe jo vetëm në një drejtim, po në shumë drejtime, që mbi shpinën e tij ka një mori akuzash të tjera deri vrasje të përgjakshme, në 10.000 arrin numri të vrarëve prej, prej tij, prej urdhrave të tij. Dhe një njeri të tillë ti ta mbash ende si kryetar partie dhe të pretendosh se me këtë do vish në pushtet e do marrësh bashkinë e Tiranës, pra aq më keq kur këtë tragjedi që të ka rënë si forcë politike dhe është e merituar, ti na e kthe në komedi, se merr një kandidat i cili di të bëj rolin e policit, por nuk di gjë tjetër, nuk ka haber nga, nga pushteti, Nga administrata, nga institucioni, nga, po ai nga ligjet ai bëri bashkë Adriatik Lapajn, bëri bashkë Agron Shehajn, bëri bashkë Sali Berishën, bëri bashkë Endri Shabanin, këta kurrë s'ishin bërë bashkë. Dhe ai pati fuqi që t'i bënte bashkë avokat. Po nuk është nuk është fuqia e komedianit kjo që i bëri bashkë ata. Po ça u bën bashkë po, ata avokat? Edhe aftësive të tija të jashtëzakonshme, por ata bashkë i bëri vetëm një. I bëri syri i Shkelzenit. Sepse bashkë i bën piranjat. Edhe piranjat, te piranjat e dha Gabrieli atë denoncimin kundër Elion, Erion Velisë që po blinte incenerator në Rumani edhe e kish dëgjuar vetë Gabrieli edhe lekët edhe nëpërmjet emisionit piranjat e dhanë shpifjen e tyre të ndyrë dhe Saliu ja dha si shpërblim të këtij emisioni ë këtij komedianit që Binaj dhe në një situatë të tillë Agron Shehaj s'ka qenë dakord, se ka thënë hapur ai se për ke ishte, për ke kandidaturë ishte. E ka thënë dhe me emër madje. Po, e kish mirë apo e kish keq. Po, po u bashkua, nuk ish ai për këtë. Po u bashkua sepse do i bashkohet ai s'ka nga të lëvizi. Po si s'ka nga të lëvizi më avokat, pse më Po ç'rëndësi ka që u bashkua, ça u bashkua, u bashkua, u bashkua në një mal i madh. U bashkua Agroni, një votë, një vend parlament edhe po, gjë e madhe shumë. Avokat, po një vend është dy ai. Mirë. Ju bashkua Lapaj, po Lapaj e kishte, tre ishin këta që formuan partinë e Lapajt. Jo, ishte Edlira, Çepani do ishte nga më të pranueshmet, po të ishte kandidaturë, hajde de, se s'kishe lidhje të paktën me syrin e Shkelzenit, nuk paguhesh nga syri i Shkelzenit siç mbush xhepat ky Binaj, por ishte Lapaj edhe Binaj, tre ishin ata, të tërë e dini që ishin partisë Lapajt Binaj, por partia e Lapajt Zgjatim ose më mirë pjellë e Saliut dhe Ilir Metës ishte që doli në zgjedhje e tjera me radhë dhe me çfarë vrulli doli, me çfarë parashikimesh edhe deklaratash bënte, do merrte pushtetin e kur erdhi problemi nuk doli as vetë deputet. Kështu janë këto punë, po është popull me nuhatje i di edhe i njeh populli. Kështu që në këtë aspekt dalja e këtij komedianit përballë një kandidature siç është ministre e Shëndetësisë, ministre e Arsimit dhe që ka bërë një sërë detyrash tjera në administratë dhe e di ç'është ligji, e di ç'është po, kushtetuta, po, ka e di, e di, e di, e di ç'është, e di ç'është administrimi i pushtetit, e di ç'do të thotë halli i qytetarëve dhe si zgjidhen ato, e di si menaxhohet, si menaxhohet bashkia e sektorët e saj e tjera me radhë. Është hanë e shat, hanë e Bagdad. Ka dosje ajo, e para njëherë unë nuk e di ça dosje ka. Janë pesë dosje. Po, po dosje atje, dosje ka për çdo njerin atje. Problemi është që kush i ka bërë ato dosje, edhe në ato dosje ka ndonjë çik miell apo ka vetëm krrunde të Saliut edhe të pjellës tija. Se po pati krrunde, atëherë ti dosje mund të bësh plot, Por nuk varet nga numri i dosjeve kjo punë. Varet ka brenda miell a nuk ka. Dhe aty po të kish miell, do kish dal edhe do do ishte përgjigjur ajo për këto gjëra. Kështu që nuk kanë asnjë lloj lidhje, janë si nata me ditën dhe sikur të bëhen zgjedhje, po nuk do bëhen dot 9 tetor në Tiranë, Partia Demokratike se aty është Binaj, pavarësisht që ai nesër do thotë është i pavarur e s'kisha ç'bënja unë, ma dhanë dhe të tjerët për të shmangur përgjegjësinë Saliu nga vetja e për të gjetur një lloj justifikimi përveç asaj që m'u vodhën votat, Po po edhe nuk ish kandidatura ime, humbja do të jetë katastrofale. Janë dhe pesë bashki tjera avokat, si e pret këtë pesë bashki tjera, çfarë çfarë do ndodhi me PD-në se ju thoni nga PD-ja ka PD-ja ka vdekur, nuk mund të bëhet dot më po nën siglën e PD-së, cilido që do dali kandidat është i humbur, i paragjykuar. Pse? Po Sepse rëndojnë mbi të, i paragjykuar se mbi të rëndojnë një mori krimesh të rënda, të cilat i ka kryer lideri i tyre i cili i tërheq ende prej hundësh për interesat personale të tij dhe të familjes së tij. Dhe ata, derisa janë një bandë që i vena mbrapa kësaj, këtij lideri të inkriminuar deri në fyt, Ata nuk janë gjë tjetër veçse o bashkëpunëtorë ose kanë përfituar nga kusaritë e tij dhe ndaj dhe numri i votave sa vjen edhe drejt rënies, drejt drejt shkatërrimit. Unë e kam informacionin për licencën tuaj.